E mërkura shënoi rekord të ri rastesh me COVID-19. Kjo valje reinfektimesh dhe situata aktuale me pandemin ishin teme Komisionit Parlamentar për Shëndetësi, para të cilit trup raportoi Ministri Shëndetësis Rifat Latife. Pati ankesa për menaxhimin, këto i nisi një deputet që deri von trajtoi vet rastet me koronavirus. Masë që bo problemi, ja kemi ispërmull me debatu, me hartu masa dhe me vepru. Kisha dasht që kjetë jetë hera e fundit. Dreshaj është i shqetësuar për infektimin e mantelbardhëve, por edhe qetësin e tyre kërshi situatës. Unë djejsha në klinikë dhe bona vizitën. Për zotën ka fillu një farë relaxi, pak kush me doreza, maska herë mbahej, herë s'mbahej. Fatkesisht, kur unë shkoj, nuk sho asnjë relaksim, ose fatbarsisht, po ajo shumë shqetësuese, edhe ajo duhet më marrë absolutisht me kujdesin më, se nuk kem hapsin për asnjë relaksim. Teksa sqaroi se do të ketë rishikim masash aktuale, ministri u përgjigje dhe nëse do të ketë mbyllje të institucioneve arsimore. Nëse na kërcohet gjendja, absolutisht duhet të mbyllë shkollat, sigurisht i kanë mbyllur edhe shtete tjera. Ndërkohë që përgjigje i pranonte edhe kritika. Se pandemia nuk është përnda online, kem pas përgjigje për kryeministrit që ju do ta menaxhoni edhe online, po sot kemi 3000 infektuar brenda ditës, sidomos në këtë javë. Mos e merr personale, po kjo është logjika e kësaj qeverisë. Ministri pati vetëm një orë kohë për pyetjet e parlamentarëve e disa sosh që erdhën pak më vonë e patën të lashtë ta marrin fjalën. Shtaleni deputetin avokat, deputeti a din vet me fut. Mosu nervozo, ti rujesh detën, se ko pandemi e shumë rëndësishme me rujtë edhe shtetën. Edhe pas si deputetët opozitar lëshuan salën, informacionet mbi gjendjen aktuale i dha drejtori i SSK-s. Tani për tani, ne nuk kemi në plan të reduktojmë shërbimet ambulantorike specialistike dhe as operacionet jo kirurgjike. U bë e ditur se SSK ka nisur nga dia dhe furnizimin me barna përfshirë citostatikët.